A, mërë pa si Vazli, lume ti u kënonë që të vjetë. Vlovi jam është. A, ku është ajë? Ky veç pinë kafe që dhe ditë, nuk në ashtë të nejtë. A, këtu është, a? Po, këtu është, po që zhjemë më një muhiz dheri që. Ky u kënë ashtë të pi kafe, pi kam lakmi, a unë që në fushë, po duhet me nejtë. Këshurë pa si Vazli, këshurë pa si Vazli. Lune, si jashtë e katë në spitalit. Merë është të fitim. Që është të? Lune, më shmjallon.